çdo fundjavë do të jemi këtu para jush për çështjet kryesore të javës në mënyrë të vazhdueshme dhe për të shlodhur sa më shumë zgjodhëm një sfond të gjelbërt. Atëherë, nisur nga zhvillimet e fundit të shokuese në vend, që kanë troditur edhe mbar opinionin evropian, jo vetëm tashmë shqiptar dhe botror, pas gjarjes tepër tronditëse të shëmbjes jo thjesht teatrit, po të çdo iluzionit të ekzistencës së shtetit ligjor në Shqipëri, ne duhet t'ju them se kam bërë çdo përpjekje, jo vetëm për të menaxhuar sa më mirë si shtet, si vend, pavarësisht nga ato problemet që kemi, situatën e pandemisë, por edhe për të krijuar një klimë sa më pozitive, në mënyrë që të mos haronim provimin e qershorit, se çdo qershor dhe çdo tetor kemi provim, provimet e bashkimit evropian. Sepse gjithnjë më shumë na lënë detyra më shumë për të përmbushur. E duke qenë që ky është objektiv mbar kombëtar i të gjithëve, kam bërë çdo gjë që të krijojmë atë klimën pozitive në mënyrë që të përmbushnim sa më shumë nga 15 detyrat. Për këtë arsye, që në datën 8 prill i kam nisur kryeministit Rama këtë projekt platformë të cilën po e bëj sot publike, të cilën u kam paraqitur dje dhe gjithë antarëve të Bashkimit Evropian dhe gjithë partnerëve tjerë që janë të interesuar realisht që Shqipëria të vazhdojë rrugën evropiane. Projekt platform. Duke patur parasysh objektivin kombëtar për një proces të besueshëm, të qëndrueshëm dhe të shpejtë të antarësimit në BE, duke konsideruar se një qasje gjithë përfshirëse është e domosdoshme për zbatimin e të gjitha kushteve që lidhen me zhvillimin e konferencës së parë ndërqeveritare që çeli negociatat, duke risjen në vëmendje problemet serioze lidhur me zbatimin e duhur të reformës në drejtësi dhe krijimin e institucioneve të reja të drejtësisë, duke vërejtur me shqetësim të madh mos funksionimin e gjykatës kushtetuese për më shumë se 2 vjet, e cila ka cënuar mbrojtjen e të drejtave kushtetuese të individve dhe e ka lënë veprimtarinë qeveritare dhe parlamentare jashtë kontrollit kushtetues, gjithashtu mos funksionimi i gjykatës lartë që ka çuar rritjen e konsiderueshme të stokut të çështjeve të pashqyrtuara më shumë se 36.000, duke u mohuar qytetarëve aksesin drejtësi, duke shkelur kështu të drejtat themelore të njeriut, duke kujtuar pasojat e shkaktuara nga bllokimi politik i Këshillit të Emërimit të Drejtësi për 2 vite rresht, 2017-2018, dhe aktivitetin e dyshim të KED-s gjatë vitit 2019, veçanërisht nga kryetari i KED-s, duke theksuar domosdoshmërinë mediate për një sistem gjyqësor plotësisht funksional dhe efikas, duke vërejtur nivelin e papranueshëm të përfaqësimit në Parlamentin Shqiptar dhe përbërjen e tij në mospërputhje me dispozitat kushtetuese, neni 64 fraksioni, duke kujtuar vlerësimin e pavarur dhe rekomandimet e mençura të Komisionit të Venecias në draft opinionin e tij të datës 6 mars 2020, duke mirëpritur angazhimin e forcave politike në kuadrin e Këshillit Politik si një mekanizëm i përshtatshëm për të çuar përpara reformën zgjedhore, të gjitha palët duhet të ndërveprojnë përmes një dialogu konstruktiv, të dakordsohen dhe të ndërmarrin veprimet e mposhtme. 1. Majoranca dhe opozita. Opozita parlamentare dhe jo parlamentare.
të përkushtohen me njëherë për të përfunduar reformën zgjedhore, duke adresuar të gjitha rekomandimet e OSB Odirit dhe përfundimet përkatëse të këshillit të çështjeve të përgjithshme të 25 marsit 2020 të Bashkimit Evropian. 2. Këshilli i emërimeve në drejtësi duhet të vazhdojë funksionimin, përfshirë ndryshimin e akteve në ligjore të tij, në përputhje me rekomandimet e Komisionit të Venecias të draft opinionit të 6 marsit 2020. Për 3 vakancat në shqyrtimin aktual, 2 nga presidenti dhe 1 nga parlamenti, KED duhet të vazhdojë me dorëzimin e listave të kandidatëve në secilin institucion sipas radhës kushtetuese. President, parlament, president. 3. KED duhet të lejojë pjesëmarrjen e avokatit popullit në të gjithë kohëzgjatjen e veprimtarisë dhe vendimarrjes së tij në përputhje me kushtetutën dhe ligjin. 4. Mandati i kryetarit aktual të KED-s përfundon në kontekstin e emërimit së fundmit të 3 gjyqtarëve të rinj të gjykatës së lartë. Kryetari aktual i KED-s menjëherë humbet të gjitha të drejtat për të vazhduar ushtrimin e këtij mandati tashmë të tekaluar si antar i gjykatës së lartë dhe rrjedhimisht si kryetar i KED-s. 5. KED vazhdon të funksionojë sipas ligjit, i kryesuar nga nën kryetari. 6. Parlamenti shqiptar të plotësoj me njëherë çdo boshllëk ligjor në mënyrë që presidenti ose parlamenti të mund të hedhin shortin për plotësimin e vakancave të KED-s brenda vitit kalendarik. 7. Parlamenti shqiptar të tërhiqet dhe të frenohet nga çdo nismë ligjore për ndryshimin e formatit dhe procedurës së betimit anëtarëve të gjykatës kushtetuese dhe funksionarëve të tjerë të lartë të sistemit të drejtësisë. 8. Parlamenti shqiptar të tërhiqet nga paketa antishpifje dhe të frenohet për çdo nismë të ngjashme ligjore në të ardhmen. 9. Çdo ndryshim ligjor ose kushtetues në lidhje me reformën në drejtësi duhet të bëhet vetëm përmes konsensusit unanim të Këshillit Politik. 10. Në kuadrin e Këshillit Politik, palët të bien dakord brenda qeshorit të emërojnë krye negociator për antarësimin në BE, një ekspert të nivelit të lartë, integriteti, besueshmëria dhe profesionalizmi i të cilit është reciprokisht i pranueshëm. 11. Të gjithë gjyqtarët e gjykatës së lartë të emërohen në përputhje me dispozitat kushtetuese dhe ligjore dhe sa më shpejt që të jetë e mundur. 12. Këshilli i lartë gjyqësor dhe Këshilli i lartë i prokurorisë të miratojnë menjëherë hartën e re gjyqësore për rishpërndarjes së burimeve njerëzore brenda sistemit gjyqësor të gjykatës së apelit dhe gjykatave të shkallës së parë dhe të vazhdojnë me plotësimin e vakancave të krijuara për shkak të dorëheqjeve ose procesit të vettingut. 13. Këshilli i lartë gjyqësor duhet t'ia përparësi vlerësimit të mingarkesës të gjykatës administrative të apelit dhe propozoj masat e nevojshme që mundësojnë një proces të rregullt ligjor brenda afatit një muaj në këtë gjykatë. 14. Parlamenti shqiptar duhet të shqyrtojë në një proces të drejtë jashtë interesit politik kandidatët e propozuar nga presidenti i Republikës për kryetar të institucionit të kontrollit të lartë të shtetit. Dhe në fund, sugjerimet konstruktive për të përmirësuar këtë platformë janë të mirë pritura. Iran, më 08.04.2020, pra në 8 prill. Nuk ka marë asë një përgjigje. Ja ku i keni të gjitha pikat e platformës, tëra do të ajatë, s'ka nevoj të njerë një shqevrazin nga skush. Nuk ka marë asë një përgjigje për të platformë. Në fakt, ka patur një reflektim, por jashtë propozimit tim, për pikën 10, që unë i them, në kuadrin e Këshillit Politik, palët të bien dakord brenda qeshorit, të emërojnë krye negociator për antarësimin në BE, një ekspert të nivelit lartë, integriteti, besueshmëria dhe profesionalizmi të cilit është reciprokisht i pranueshëm pra nga të dyja palët. Këtu, reagimi ka qenë shumë pozitiv, në pikën e kohës, sepse nuk është shpritur qershori, por është shpallur në 9 maj. Dhe emri është një diplomat shumë i mirë dhe shumë i spikatur, që mua po të më vinte për ministër jashtëm, sidomos kuadër të OSB-s, ta firmosja brenda një sekonde. Por problemi është se ky proces nuk është bërë në atë mënyrë që është konceptuar dhe që është menduar
pra si rezultat i një konsensi të përgjithshëm, pse? Do të pranojmë një njeri, një personalitet, për një interes kombëtar, që dohet interlokutori ynë në gjithë të proces të gjatë, pavarësisht se kush është sot pushtet, kush është nesër në opozitë, dhe se si do të ndërrohen këto zhvillime, në mënyrë që të tregojmë një seriozitet në proces. Tani, kam ardhe një përgjigje kështu indirekte, që do të ishte mirë të bëni një mbledhje të Këshillit të Sigurisë Kombëtare për çështjen e integrimit evropian, nëse kryeministri ishte i shokuar nga mënyra e shkëlqyer se si ishte menaxhuar nga Këshilli i Sigurisë Kombëtare çështja e pandemisë. Gjë që pak nuk është kaq e vërtetë. Jam bërë përpjekje modeste. Lidhur me këtë çështje, unë kam thënë se Këshilli i Sigurisë Kombëtare nuk mund të merret me çështjen e integrimit evropian, sepse Këshilli i Sigurisë Kombëtare merret me çështjet e mbrojtjes, të sigurisë kombëtare, pra me çështje të tilla, dhe asnjëherë nuk ka diskutuar për integrimin evropian në këto 30 vjet, sepse fokusi i integrimit evropian si qëllim mbarkombëtar është në kuvend, është parlament, aty është një këshill ku janë jo vetëm aktorët parlamentarë të gjithë krave, por aty janë dhe gjithë institucionet e tjera, përfshirë dhe presidentin e Republikës që përfaqësohet në mënyrë sistematike në parlament. Madje kam thënë këtë tjetër, që nëse parlamenti bën diçka të tillë dhe këtë çështje drejton kryetari i parlamentit, unë për t'i dhënë rëndësi apo përkraje i procesit, jam gati të shkoj edhe si president atje dhe jap mendimet e mia apo t'i ndris palët që të bien dakord edhe kështu me radhë. Megjithatë, një përgjigje mora unë, e morët ju, e morë gjithë Europa, e morë gjithë bota me provokimin mjaft të rëndë të 17 majit. Nuk është thjesht një rënje godine, ajo është një rënje totale e shtetit ligjor, dhe kemi një qeveri tashmë që sundon në palishmëri të plotë për shkak sepse nuk do të ndërmarrë asnjë përgjegjësi për plotësimin e 15 kushteve. Unë nuk mendoj se kjo ka qenë një platformë ideale, po ju mund ta gjykoni vetë. Kam qenë i hapur për të pritur sugjerime nga kryeministri për të shtuar pika të tjera. Kam qenë i hapur për të pritur sugjerime nga kryetari i opozitës, nga aktorë ndërkombëtar që vërtet janë të shqetësuar dhe të prekupuar për mbarvajtjen e procesit të integrimit të evropian, por unë këtë vullnet nuk e kam gjetur, pavarësisht se e kam kërkuar në mënyrë vazhdueshme. Edhe kur disa prej jush më kanë kritikuar për kodin penal danez, dhe të kemë parasysh që ndërkohë unë punoja jo vetëm për atë çështje që ishte çështje që s'mund t'i shmangesha përgjegjësive të mia, por dhe për të krijuar një klim në mënyrë që vendi ynë gjatë kësaj kohe të arrinte të jepte një besueshmëri për provimin e qershorit apo për provimin e tetorit, sepse çdo qershor dhe çdo tetor kemi provime për integrimin evropian dhe nuk duhet që mali i kushteve të shtohet të pafundësisht. Kështu që më duhet të shpreh keqardhjen për këtë situatë të re në të cilën jemi, por të gjithë qytetarët e Shqipërisë dhe të gjithë partnerët serioz ndërkombëtar të Shqipërisë duhet ta dinë dhe tashmë e dinë që kjo situatë nuk është për përgjegjësi të presidentit. Unë shpresoj që gjërat përsëri të përmirësohen, por më duket që ka një thyrje më tejshme të besimit në spalve. Dihet sikur se dini ju jam takuar edhe me drejtuesit e opozitës dhe u kam kërkuar të mos vijem për e këtij provokimi për t'u larguar nga tryeza reformës zgjedhore, përkundërzi të tregojnë një vullnet në tyre sa më shpejt të përfundoj kodi, sepse ky është detyrimi i parë, pavarësisht se kuptohet që me atë policitë të dhundshme dhe artizën, dhe ju vetë keni provuar vetë ju, aty se keni qënë, e të kameramanve, e të gjithë atyre intelektualve, si e vështirë është që të garantohet zbatimi i kodit që është një tjetër kusht nga kushtet e bashkimit e Europian, se nuk është vetëm kusht të bërja kodit, po është edhe zbatimit i ti në zgjedhjet e ashme, kurdo që ato të jenë.
Kjo platform bazohet në 15 kushtet e bashkimit evropian. Totalisht. Tani, është rada juaj. Përshëndetje, zotë president, Elona Gjulme, e 2CNN. A jeni ju personi që po negocioni në kurrizë të reformës në drejtësi dhe me kë po negocioni me kryeministin Rama apo eksponentë të tjerë, pasi kemi pasur një shqetësim të përsëritur dy ditësh nga ana e ambasadores amerikane zonjës Kim. Dhe pyetja dytë, a është këshilli politik një dublim i institucionit të parlamentit? Okej. Së pari, kur kam parasysh këshillin politik, kam parasysh, nuk kam thjesht parasysh këshillin politik të reformës zgjedhore, se ky është një problem tjetër, pra është i dedikuar për një çështje të caktuar. Ky mund të jetë emri i këshillit politik, po ai lloj modeli si gjithëpërfshirje kuptohet në nivel më të lartë, mund t'i vënë një emër tjetër, nuk ka asnjë problem. Por kuptohet që gjithë ato çështje që kërkojnë zgjidhje nga Bashkimi Evropian, kërkojnë përfshirjen e opozitës reale. Pra do të gjetur një mekanizëm për të përfshirë opozitën reale. Prandaj janë vënë këto kushte, sepse kemi probleme me legjitimitetin e sistemit ton demokratik, që nga parlamenti, që nga problemet e tjera të mos funksionimit të institucioneve, që nga gjykata kushtetuese edhe gjithë sistemi i drejtësisë, dhe kërkohet rivendosja e legjitimitetit të këtyre institucioneve dhe të gjithë të punojnë bashkë në këtë rrym. Kësa më takon mua, mu kam 4 vjetë që them stop lërave në reformën drejtësi, dhe ambasadorja ka shumë të drejtë se kaluan 4 vjetë dhe shojmë vetëm lëra dhe nuk shojmë një produkt konkret, serioz të zbatimit të kësaj reforme. Këtë e tregojnë më mirë nga gjitha renditjet e Shqipërisë. Shikoni renditjet e Shqipërisë 2016 dhe shikoni renditjet e Shqipërisë në të gjitha institucionet ndërkombëtare. Këtë e tregojnë kushtet e Shqipërisë nga Bashkimi Evropian. Shikoni kushtet në 2016 që kur u dha rekomandimi pozitiv dhe rekomandimi u dha vetëm pse reforma u bë me konsensus, dhe shikoni sa kushte janë tani edhe përse janë këto kushte. Kështu që dhe shqetësimi është i drejtë, sepse aktorët politik kanë luajtur me këto çështje. Presidenti nuk është aktor politik, është kryetar i shtetit. Dhe në këtë shtet, pavarësisht se si është, ka i kryetar shteti që është gjithmonë në krye të detyrës. Dhe ka qenë gjithmonë në krye të detyrës, pse takon detyrimeve të tij edhe për reformën e drejtësisë sipas kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Dhe nuk ka surprizuar askënd në veprimet e tij as partnerët vendas dhe as partnerët ndërkombëtar. Pse? Sepse gjithçka ka qenë e mirë dokumentuar në aktet, në veprimet dhe në përmbushjen e detyrimeve të presidentit të Republikës Ilir Meta për sa i takon zbatimit të reformës në drejtësi. Pra, për çdo akt që presidenti ka ndërmarrë, ka kërkuar bashkëpunimin e gjithë institucioneve tjera, i ka njohur më përpara partnerët në mënyrë të dokumentuar, ka kërkuar bashkëpunimin e të gjithëve dhe ju e dini se sa lojra janë bërë dhe janë zhvilluar. Tani që jemi në këtë situatë, përsëri presidenti i Republikës është i gatshëm të ballafaqohen të gjithë aktorët, qoftë edhe me prezencën e tij, për të parë se kush ka bërë dhe vazhdon të bëjë lojra me reformën në drejtësi. Bashkimi jo nuk po negocioj asgjë përveç këtyre 14 pikave. Këto i din të gjithë ambasadorët e BE-s, e di dhe ambasadorja amerikane që në 8 prill, e din edhe ambasadorët tjerë miq të Shqipërisë, si që ishte edhe ambasadori britanik, që kundër dëshirës sime përfaqëson një vend që nuk është më formalisht antar i Bashkimit Evropian, por që ne e kemi aqë për zemër, pra e din të gjithë ata dhe këtë projekt platform që presidenti Ilir Meta ka paraqitur, kryeministit të Shqipërisë, kryetarit opozitës dhe partnerëve ndërkombëtar, që do të jetë kudo që të shikojnë dhe të vlerësojnë se çfarë ka kërkuar presidenti i Republikës së Shqipërisë. Jo vetëm për çështjen e reformës ndërtësisë, me të lidhen gjithë çështjet e tjera të legjitimitetit, por edhe për element të tjerë që kanë të bëjnë me mbarvajtjen e shtetit
si një i tërë. Kështu që maskat kanë rënë me kohë, pavarësisht se maskat e reformës, pavarësisht nga maskat që mbajnë për shkak të pandemisë ende. Joela Beleshi, Radio Televizioni Ora. Ju keni përgatitur. Po, vetëm kaq. Po Ilir Meta, madje do ta diskutoj këtë çështje. Ndoshta harrova dhe ta diskutoja me ambasadorët e Bashkimit Evropian se kishim edhe shumë çështje. Informova në detaje dhe për gjithë paligjshmërinë e shëmbjes së teatrit të kombëtar, siç është i gatshëm për një hetim ndërkombëtar për çështën e teatrit. Është i gatshëm, do t'i kërkoj Bashkimit Evropian edhe hetim për situatën me reformën në drejtësi. Si ishte kushtetuta e Republikës së Shqipërisë? Si ishin ligjet e reformës të miratuara në mënyrë konsensuale dhe se si janë zbatuar? Dhe Ilir Meta është ballar sepse çdo veprim të tij e ka të mirë dokumentuar dhe i ka bërë paralajmërimet me kohë për mungesën e bashkëpunimit apo i ka paralajmëruar për lërat aktorëve të tjerë. Pra maskat e reformës kanë rënë tani, përgjegjësinë ta mbajnë ata që i bëjnë lëra prapa krave të popullit shqiptar, edhe që nuk do të marrin asnjë përgjegjësi për këtë situatë ku e ka ndonjë shtetin dhe nga cila përfiton vetëm një njeri që është edhe fabrika kryesore e tashë them edhe në vendin tonë. Faleminderit. Zoti President, ju keni prezantuar këtë platformë që keni dorëzuar të gjitha faleve politike dhe ndërkombëtarëve. Kur flasim për këshill politik, nuk kuptohet një tyre. Flas për këshill politik, un flas për një forum, se nuk ka rëndësi, është këshill politik, është forum. Po. Është një vend ku përfaqësohet edhe opozita jashtë parlamentare. Ky është problemi. Po, por duke u nisur nga një deklaratë e Zotit Rama me 9 maj kur ka deklaruar, ka shprehur vullnetin që është i gatshëm për integrimin të ulet një tryezë me Zotin Meta dhe Zotin Basha për integrimin. A ka të bëjë ky këshill politik me këtë çështje? Dhe a jeni gatshëm ju për të ulur një tryezë? Unë nuk kam asnjë problem për të ulur në për tryeza, por unë jam njëri përgjeshëm edhe që t'ulem në një tryezë, shkoj për një produkt, për një platformë, dhe nuk shkoj për të bërë lloqe dhe për të bërë karje lloqe dhe për të bërë foto. Dhe foto bëj, pa tjetër, por e bëj me përgjegjësi dhe marrë gjithë përgjegjësit e mija. Merëni, shikojni 14 pikat, mund të ketë edhe 3 tjera, mund të ketë edhe 4 tjera. Merëni, shikojni 15 kushtet e bashkimit evropian. Kjo është platforma ime, dëshirojnë tjerët, pa tjetër. Do t'i zgjidhin këto pa Ilir Metën president, faleminderit, vetëm zgjidhini, se unë kam plot punë tjera, aleanca për vërimin e gjakut, nisma male tona më të larta, apo jo me ti? Ta diskutim. Por unë, ky jam. Këte e din gjithë partnerët, që për para 20 ditës, e dhe ditë gjithë bota. Shikojni, ky dhe vetëm ky dokument është, nuk e ekziston asnjë dokument tjetër. Dhe Ilir Meta i qëndron vetëm kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Dhe për reformën drejtësi, asaj kushtetute që bë me 140 vota dhe që bë me insistimin, apo kena rrua, haronë, para 4 vjetësh, me insistimin e jashtëzakonshëm të ish kryetarit të parlamentit Ilir Meta. As një ligj i thjeshtë Shqipëri, as për binët e për veterinari nuk është miratuar me 140 vota. Gjëja më e vështirë Shqipëri u miratuar me 140 vota. Lojat nuk pushuan për ta sabotuar atë reformë e për ta kapur me kushtetut. Dhe minutë në fundit. Po ishte Ilir Meta që tha, stop lojrat e gjithë aktorëve, hajde në gjithë tutë unë, ju e dini kush nuk erdi. Apo jo. Nuk e mori me ndryshime kushtetuse, se s'kishe si ta merte, se si alin dhe Venecia, apo jo. Edhe përpijet ta mari me këto historira. Vazhdoj, po. Mohamed Veliu nga Top Channel. Mali kushteve të Bashkimit Evropian do shtohet në qofse nuk do punohet seriozisht. Dhe përpjekje pasaj për transferuar përmes konflikteve, cicmiceve, përgjegjësi tek njëri e tek tjetri e histori tilla, ato janë të kota tani burimi i konfliktit është identifikuar për gjithë botën demokratike. Për gjithë ata njerëz të cilët janë të shqetësuar që ky vend që duhet të ketë një tartme europiane që duhet të jetë një faktor stabiliteti në këtë rajon ende me probleme, po shkon drejtë një punere në kuptimin jo vetëm të problemeve të mëdha, por edhe të shpresës së njerëzve dhe këtë tregon më mirë se çdo gjë tjetër braktisja e të rinjve që duhet ndaloj.
Interuar zoti president, askush nga ne nuk e mohon rolin tuaj kur ishit kryetari i parlamentit dhe i hipët lokomotivës së Bashkimit Evropian dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës për ta çuar përpara reformën në drejtësi, ndërkohë ja ku jemi mbas disa viteve dhe deklarata e djeshme ambasadores Yuri Kim ku jo thot aludon për marrëveshje prapa krahëve me qëllim për ta vrarë reformën drejtësie është jashtëzakonisht e rëndë. Zoti president, keni të dhëna se cilët janë aktorët të cilët po bëjnë një marrëveshje për ta vdekur reformën drejtësisë, siç thot ambasadori amerikane? Faleminderit. Tani unë nuk mund të marr përsipër i dashur Meti të komentoj deklaratat apo këto qëndrimet të ambasadorëve, se nuk është kjo detyra ime. Por ti je i sigurt që vetëm për ilirmetën së fundit kishte ambasadorja, që ka pas vlerësimet më të mira edhe informalisht, por edhe në gjithë aspektet e tjera, sepse unë gjatë sa kohë, për dinin tuaj, kam takuar shumë herë ambasadoren, më shumë se që kam takuar çdo ambasador amerikan në Shqipëri, që ka bërë mandat plot 4 vjet apo 5 vjet dhe ambasador europian, por asnjëherë nuk ju kam lajmëruar juve që t'ju them erdhi ambasadorja, apo si erdhi ambasadorja, që them procesi titra apo ambasadori apo tjetri të jesës unë në lotësimin e detyrimeve të mia përpiqem të jem sa më i përgjeshëm dhe sa më i korrekt dhe të mos keq përdor as imazhin dhe as mesazhin e kujdo tjetër. Ju e dini që unë s'kam hyrë asnjëherë në zgjedhjen në Amerikë, e mbani mend ju të kem bërë një deklaratën? Po, njëri ta po kundër atij tjetrit? Absolut, as kam ndërë ndërhyrje. Dhe në asnjë vend tjetër. Kështu që unë nuk merr me këtë lëra. Unë po ju them që kjo është platforma dhe për kryezetin tuaj, për të shëtë kryezetin tuaj, që ta dini që sigurisht që vetëm për mua s'mund të ishte kjo gjë, është që këtë platformë me kërkesën e saj ja kam dorëzuar ambasadores së Shteteve të Bashkuara. Më pas, padyshim që janë njohur edhe partnerë të tjerë dhe e vetme përgjigje që ka marrë nga zoti Rama është sikur të bëjmë një mbledhje të Këshillit të Sigurisë atje, që ka funksionuar shumë mirë gjatë kohës pandemisë. Nuk ka funksionuar as gjatë kohës pandemisë shumë mirë. Unë se kam thënë publikisht se s'kam dashur të krijoj këto debate, sepse tjera gjëra vendosim aty, të tjera gjëra bëhesh aty. Tjetër raport ishte aty, dhe ditën tjetër, mbasi binim dakord aty, postonte në Instagramet e veta ato montazhet që i bënte kryetari i opozitës zotit Basha. O jemi serioz? Ose bëjmë gallat? Mua për gallat nuk më kanë as për reformën drejtësi, as për demokracinë, dhe as për drejtat e shqiptarëve. Dhe aq më tepër për çështjen e integrimit evropian, që për mua ka qenë kredo që nga 80-tori i 90-s është edhe tani dhe për cilën në jetën time politike kam bërë dhe akte dhe sakrifica që nga koha që dhash dorejtë nga kryeministër e bëmë marrëveshjen për Nano, sepse presidenti duhet të zgjidhet me konsensus, e dhe i donë dhe të bësh president, dhe në thashtë do të rriti nuk, bësh do të president të të nga bloko e Europa, me që keme ka gjëshirë, hare bëhë të kryeministër, po bëhë mund zënës kryeministër, edhe shumë akte të tjera personale. Tani, kush është problemi? Zotria, pse nuk angazhohet? Sepse ka pushtuar në mënyrë antikushtetuese dhe palishme shumë territore. Territore në fushën e drejtësisë, territore në fushën e medjave, se që po i kërkojmë, ne po i kërkojmë ato që i kërkojmë Bashkimi Evropian. Ati edhe kujdo tjetër, që të rivendoset shteti i së drejtës që është trënditur. Tani ai nuk dëshiron të rriqet nga këto territore, përkundërzi kërkon të pushtoj të gjithë territorin e Shqipërisë. Kjo nuk është rrugë që do të na çojë në Europë, ju keni parë, ata janë shokuar, janë trënditur të gjithë dhe nuk e di se ç'do të bëjnë aktorët e tjerë për të rivendosur sa më shpejt besimin aq sa mund të rivendoset për të bërë diçka serioze dhe të besueshme. Pra maskat kanë rënë, kush bën lëra? Limeta nuk bën lëra dhe s'ka për të bërë asnjëherë asnjë lojë me kushtetutën e Shqipërisë, me interesat kombëtare të Shqipërisë, me integrimin evropian të Shqipërisë, që unë e konsideroj një interes kombëtar të çdo qytetari shqiptar. Po Europa ka ca rregulla, kështu që
do të na duhet të presim. Po, Ambrozia. Ambrozia Meta nga Syri Televizion. Zoti President, Kryeministri Rama një ditë më parë në një intervistë televizive tha se do të krijohet një lëvizje qytetare e cila do të kthehet më pas në parti nga Ilir Meta. Zoti keni bërë thirrje për bashkim në një front për rivendosjen e demokracisë. A do të ketë një tjetër manifestim nga presidenti Meta dhe apo mendoni ju të krijoni vërtet një parti? I keni ndarë rrugët me Lëvizjen Socialiste për Integrim një herë mirë? Më vjen keq që bëni ju këtë pyetje, Ambrozia. Ju e dini shumë mirë që presidenti Meta është këtu si president i Shqipërisë, fjalë e vërtetë, deri 24 korrik 2022. Dhe nuk ka nevojë as të mbështesë në një parti, as të krijojë në një parti dhe as i tjetër. Fronti për demokracinë nuk preshton asnjë. Fronti për demokracinë fillon me përfundimin e reformës zgjedhore sa më shpejt, me zgjedhje të lira ndeshme për çdo shqiptar, dhe të gjithë janë të mirëpritur, po që ka nevojë për Front për Demokraci, patjetër. Sepse diktatura ka trokitur. Edhe mos e meni me shaka dhe të gjithë duhet të zgjohen dhe të mbrojnë të drejtat e tyre. Zoti President, Yıldız Mitro, Televizioni Klan. Përse mendoni se duhen bërë këto ndryshime në reformën në drejtësi dhe cilat janë ligjet sipas jush që duhen prekur? Pyetja e parë dhe pyetja e dytë. Kam thënë unë që duhen prekur apo duhen prekur. Lexoj tamam dhe shiko kushtet e Bashkimit Evropian se çfarë thot. Ato kushtet që ka vënë Bashkimi Evropian përfshirë edhe rekomandimet e Komisionit të Venecias të 6 marsit për çështjen e gjykatës, kushtet fuse dhe për çështjet e tjera, ato janë vënë këtu. I ka vënë Bashkimi Evropian ato, nuk kanë vënë. Pse nuk duan të plotësojnë këto kushte? Kjo plotëson. Sepse duan të vëran drejtësi. Kush e mban? Kush e mban atë në krye të PD-s? Unë e mbaj. Ligji e mban. Kushtetuta e mban. Kush e mban? Ata që bëjnë lëra. Po maskat kanë rënë. Kush e mban? Më thuaj më. Si mund të rri njëri 7 vjet jashtë mandatit kushtetues? Ka 7 vjet që kryetari i gjykatës lartë asaj kohe, i ka çuar presidentin asaj kohe, që këti gjyqtari ka mbaru mandati. Edhe aji ka qunë parlament që para 7 vjetësh. Mazhoranca e majtë nuk miratoj tjetërin, ky ngeli, prapë doli vendim gjykatës së tutse që janë ndalon të këtë gjë, prapë bë një marifet me fletore zyrtarit, e s'ka rëndësi, u shuaj të në gjithë antarë gjykatës lartë, që ngeli është vetëm ky, pse? Pse do ngeli vetëm ky? Sepse thuhet që kryetarin e KD-s, pra këtë që bën këto emrimet në gjykatë kështuese, thuhet që zgjidhet nga antarët e gjykatës lartë në shortë. Kështu që hiqen gjithë që të ngjelle vetëm ky, edhe drejton automatikisht ky. Dhe tani që zvendësohet që ai ikën që me zgjedhjen e Sokol Sadushit parë, i ku mbaroi mandati i tij, dhe ai zvendësuar 3 herë deri tani, prapë vazhdojnë edhe e mbajnë. Pse? Ai keni parë raport në Venecës, pavarësisht nga presionit të mërshëm që kanë bërë këta, që Venecia dali kundër Venecës. Çfarë thotë? I thotë Venecia to, i dyshin, thotë Venecia to questionable, thotë Venecia to mungesa transparencës, edhe gjithë problemet e tjera të KD-s, nuk është se i thot t'jesh Ilir Meta. Questionable thot për atë, reasonable thot për presidentin e Republikës. Pra ky ka vepruar në mënyrë të arsyeshme. Dhe unë u thash që atëherë, ora mos e shoni Venecia. Se ne si mund të them Venecia që dyshi është para njëshit? Jo, është njëshi, pastaj është dyshi. Si mund të them në Venecia që ligji është me kushtetutën? Jo, është kushtetuta. Ligji është në respekt të kushtetutës. Pra, kush i bën lojrat me reformën drejtësi? Mund ma thoni mua jo. Maskat kanë rënë. Dhe përgjegjësin të mbajnë gjithë ata që luajnë me maska, sepse unë luaj hapur me gjithë aktorët vendos, me gjithë aktorët ndërkombëtar, dhe këtë nuk ka ngelur vetëm në një budalla dhe në një korruptuar, ka ngelur që zë ta kuptoj, për nga halli, jo nga... Por si pas jush, zoti president, cilat janë ndryshimet ligjore që duhen bërë? Të ta vendosin palët në përputhje me rekomandimet e Venecës apo me nevojat që kanë dalë gjatë procesit. Shumë që a themon? Janë kryuar disa bështëllëqe në KD, të mungojnë disa antarë, të bëhen ndryshimet e nevojshme, sepse shorti hidhet njërë vit, që këto dy tre vënde të plotësohen. Kjo është diçka arsyshme për, sepse do presim në dejnë në dhjetor që të plotësohen të jo. Po kjo kërkon një ndryshim ligjor. Kjo nuk ka si gjithë keqen që se palët bjën dakord. Ka në gjithë keqen këto. Qatë është kjo? Kjo është një përpjekje për ta zhbllokuar. Qatë themin e? Themin këtë tiki, sepse ky njeri tani që ta dini ju, që rria ti edhe unë nuk e di se kush firmos për t'i marrë rrogën e tij, sepse edhe ata mbajnë përgjegjësi që tani çdo gjë e palishme.
ky nuk mund të jetë as pjesë e një trupe gjykatës lartë të tre vetave që mund bëjnë gjykim. Pse? Sepse sipas ligjeve ndërkombëtare dhe sipas ligjeve tona, në çdo proces ku ky merr pjesë, ai që humbet gjyqin e çon gjykatë shtetëse, dhe nëse humbet edhe atje për shkak se ky ka qenë pjesë e këtij procesi, e çon në gjykatë Strasburgut dhe fiton automatikisht, sepse procesi ka qenë i parregullt për shkak të faktit që ai është jashtë ligjit. Më kupton? Tani si mund bashkë njëri tillë ti në krye të KD-s? Ligji ka bën shumë të qartë që nëse ikën kryetari i KD-s për çdo lloj arsye, vetëm për këtë arsye, po për arsye tjetër, atë e drejton zënë sekretari. Është shumë e zgjidhur kjo. Pra kush e bllokon dhe këtë tjetër? Mund më thoni mua? Më thuaj. Zoti president, edhe një pyetje fundit. Ju folët për këshill politik, por si duhet të jetë përbërja e këtij këshilli politik dhe çfarë duhet vendos? Le të themi këtë. Unë të lutem, unë nuk urdhëroj njerëj, as nuk detyroj njerëj të bëjë marrëveshje. Unë jap një platformë, jap disa ide si kryetari i shtetit, bazuar mbi çfarë? I keni? Bazuar mbi kushtetutën e Republikës Shqipërisë dhe mbi vendimet e Këshillit të Bashkimit Evropian dhe mbi kushtet e tij që pret nga ne të realizohen. Se si realizohet, ajo është edhe duhet të jetë kontributi i palëve. Pra unë të dërgoj një platformë me 14 pika, ti më dërgo disa sugjerime, që thuaj që këto dy pika unë mendoj që nuk duhet të jenë për këtë arsye dhe mendoj që shtojnë tre pika tjera që shërbejnë kësaj gjëje. Edhe pala tjetër, të njëjtën gjë, bëjmë një dakord, punojmë se cili me përgjegjësitë vetë. Po këtu do të bëjmë lënë maska. Jo po ishim bashkë, ka fajn ky, ka ai, më tha ky, më tha ai, u smenë këto gjëra. Unë e ke thënë, nuk kemi më kohë për këto punë. Zoti Meta, ndërsa thoni që maskat po bien, ndërsa thoni që ndërsa keni përgatitur dhe një platformë, pse nuk u përgatit kjo platforma një vit më parë, sepse pikërisht një vit më parë ne kemi patur një ngërrë që ishin zgjedhje, të cilat apo letiqojnë votime, sepse e dim shumë mirë si përfunduar. Pse vjet nuk morët këto iniciativa, do t'i meta dhe pikërisht i merrni. Unë do vdes për ty që harron kaq shpejt. Jo, mos. Unë do vdes për ty, do vdes, po do vdes se ti harron shpejt, edhe jemi popull që duam të harrojmë shpejt. Se na mbysin me dizinformacione, me thashë theme dhe na harrojmë të vërtetat. Më fal. Po ai ishim këtu. Ai ishim këtu. Të lutem. Mos unë. Po nuk unzeo, jo. Nuk unzeo, po duaj çik vëmendje nga ty. Jo, sepse ju. Fal. Më fal. Edhe një tjetër. Po, e vërtetë është. E vërtetë është. Juve nuk ishit këtu, po ishit në mal, ë? Apo ishit në Bregdet? Do ta japni ju përgjigjen apo ta jap unë? Jo, me do ta japni ju përgjigjen apo ta jap unë? Ja ku kemi jetë, ja ku kemi një dëshmitar serioz. Si Meti. Meti mund të jetë kritik, po si dëshmitar është serioz, është i besueshëm. Më fal. Tani, prandaj them, sepse nuk do të harrojmë. Ku ishim ne para vitit? Në ngjësh politik. Prit. Nuk i thirrët pa. Ishim në prag të një vëllavrasje. A u harrua ti ato skenat që bëheshin? Mitingje, njëra pal, anti-miting, pala tjetër, kryeministri, se kështu ishte. Njëra pal linte miting këtu në orën 11, para tjetër linte në 11 atje në Berat, në Vlorë, e ku di unë, apo jo. Qa bërë unë, a më në majdë të bëjmë zgjedhje lokale si të gjithë tjerët. Qfar ju thash? Ju thash të lutem që pas zgjedhje lokale gjithë përfshirëse, shkelet kriteri Kopenhagenit, dhe u thash në tetor, kur ishte në 18 tetor vendimi i Këshillit Evropian, më falë, më dëgjo me vëmëndje. U thash, nuk hapen, jo vetëm që s'hapen negociatat, u thash, por do të shtohen kushtet, do të shtohet edhe çështja e zgjedhje vendore. Pse? Sepse në Europë, jo vetëm që gjërat i din shumë i pavarësisht se si i thonë dhe çfarë i thonë, o dolën një dy burra shumë serioz, e thanë, zotrinj, bëni dialog, bëni zgjedhje lokale gjithë përfshirëse, për ndryshe ju largoni nga rruga evropiane dhe kjo nuk është mirë. Dhe po doni ju, thanë ata, ju ndihmojmë dhe ne. Në mbështeta dhe unë, jo thjesht e thanë ata, por ne kam patur e kam bindje se i di kriteret e Kopenhagenit prej kohësh, por që kur është mbyllë ambasadat daneze, s'para i kujtojnë këtu, edhe u them edhe juve, edhe atyre dhe gjithve. Hajtë bëjmë zgjedhje të lutë, hajtë bëjmë zgjedhje vendore si njerëz. Sepse në Europë përpiqen të mos na ndajnë nga Maqedonia. Pavarësisht Maqedonia që shumë përpara, sepse Maqedonia bëri dhe marrëveshjen e Prespës, i bëri dhe shumë gjëra tjera pozitive. U detyrova pasaj për çmangur dhe për plasjen, por se s'kishe instrument tjetër, përveç dialogut, dekretin kisha, për t'i ulur palët.
se mban mend që e kam pritur këtu zotrin, unë e prisja këtu, a i lajmë pishin, tek Sheratoni? Je mban mend, po, po më falë pra tani, pra i kam thirru falët, kam bërë çdo gjë, dhe kam thënë, po nuk u bën këto, në tetor, harroni, do shtojnë kushtet, ushtuan kushtet, ushtuan edhe për vendimin e gjykatës shtetësuese, se gjithë e dinë që është antikushtetuese dhe paligjshme ato zgjedhje, e tha raporti i Odirit, ta tha vetë Qielli i Evropës që tha unë zvit dhe zhvoj zgjedhje jashtë standardeve me një parti, e kështu me radhë, dhe ku jemi? Ata mendojnë, ata që zduan të plasën detyrime, mendojnë, se ne do rëmbejmë gjykatën kushtetuese, me maska pa maska, dhe do t'japi një vendim gjykata kushtetuese që ndodhi që ndodhi, po këto ishin të regull, da po themi. Atërë dijeni dhe këte që në Europë ka ca politikanë shumë serios, që janë edhe jurista, që njojnë edhe drejtën kushtetuese, dhe që më kanë habitur se e njojnë në një kushtetutën e Shqipërisë më mirë edhe se sa unë, për çështje konkrete, që e dinë shumë mirë që një vendim i tillë do t'jeti pa vlefshëm për ata, dhe Shqipëria do duhet presi dhe 3 vjetë të tjera, në rrasë se gjukata kushtetuese jep një vendim antikushtetues dhe palishëm në saj të presioneve politike e tje tjerë. Këto janë vërtetat. Unë ju kam thënë gjërat vërtetat. Unë nuk kam dje ka gjendën as të Bashës, as të Monikës dhe të askuj tjetër. Por kam thënë hajde një këtu, hyjë një këtu, sepse kjo është rruga, rruga e institucioneve. Dhe nuk kam thënë as atyre dalin nga parlamenti për kundrazi. Dhe nuk kam thënë as atyre tjerëve t'i shtynë që dalin nga parlamenti edhe t'i zvendësojnë në atë mënyrë që është mënyrë e papërgjeshme, antikushtetuese, antiligjore, e paparashikuar as gjikundi, të zvendësimit me një akt të sekretarit përgjithshëm parlamentit, akt administrativ, të heqësh ti 60 e ca deputet. Ndërkohë që kushtetuta jon, kodi zgjedhor edhe për një deputet ka procedura të veçanta dhe kërkon 30 ditë. Dhe duhet të mblidhen disa institucione për ta verifikuar dhe për ta deklaruar këtë gjë. Dakor. Duan të vazhdojnë me maska, të vazhdojnë. Unë jam ky që jam dhe ky jam përpara të gjithëve, para të gjithë shqiptarëve, para të gjithë ndërkombëtarëve. Kush do të bëj lojë, të vazhdoj të bëj, por unë lojë me kushtetutën e Shqipërisë, me integrimin evropian të Shqipërisë, me interesat kombëtare, me çështjen e Kosovës, me çështjet e shqiptarëve, as kam bër, as mund të bëj. Ju falenderoj shumë. Do ta përfundosh. Do ta përfundosh, po. Për kë? Po ju po e bëni çdo gjë. Po tani të lutem. Po mima ja këtu jemi në 2 vjet, po bëra parti, unë do thoni që këti gënjështar. Si shtash mund që ke arruar para i viti, se qarë ndodhi, se qfar u bë, dhe se qfar doli, edhe ti do e ke drejt visë, do ti e gënjështar. Jo, ma jo, nuk kam dërmën të bëj parti. Tjeni qëtë, por do mbështesh zonë vizë qytetare, që është për demokraci, që është për mbrojtur drejt njeriut, që dënon dhunën kriminale, ndaj kolegu tuaj, Alfred Velës, qytetar shqiptar dhe qytetar amerikan, që dënon qizmen e ati banditit, pa në identifikimi, mbi kokë në ati studentitarteve, sepse në vënd që të meren me qunat problematik, që si shta prokurori antimafi italiane, të pak të ndej tani kanë bushur me kanabis 1/4 në teritorit Shqipërisë, të 2/4 të janë beton, kuptohet, do meren me artist, do meren me njerës që u dhimë se të një shpje për bashkët, si që ishte teatri kombëtar, e tjetjerë. Ju mund të pjesni dhe shdobët në teatrin kombëtar. U mendoj që ne, pavarësisht nga vështirësit që kemi dhe nga dobësit që kemi, do të tregojmë që jemi një popull me dinjitet, me histori, me kulturë, dhe nëse polakët Varshavën e shkatruar nga nazistët totalisht e ribën si qishte, ne kemi detyrim nda histori son, nda kulturë son, nda qytari son, por edhe si një vendosmëri për të rivendosur dhe demokracin dhe dignitetin e gjithë shoqërisë që ta rindërtojmë ashtu si qishte atë datë. Unë këtë qëndrime kam patur dhe në vitin 2000 në 13 prill, kur qeveria ime e kryeministri Ilir Meta firmosi marrjen në mbrojtje të gjithë atij kompleksi
historik dhe arkitekturor ku përfshihet edhe teatri, atë e kam edhe sot, atë da kem edhe nesër, kur të mos jem këtu. Sepse një popull, pa histori është i popull, pa të ardhme, dhe ky nuk është slogan. Dhe ajo që synohet përveç aferave këtyre është edhe shkomtarizimi. Heqja e kujtesës, e dignitetit kombëtar. Dhe pastaj, e çdo lloj të drejte tjetër. Faleminderit, çdo të premte jemi këtu, po nuk përjashtohet që të jemi edhe të dhënë. Miru pashë, kaloni mirë.